Ajo që ka ndodhur dje në plazhin e Dajlanit në Vlorë është dhunë. Dhunë e egër, si e tillë, krim, madje krim penal. Patjetër e vlerësoj aktin e drejtorit të përgjithshëm të Policisë së Shtetit që ka pezulluar nga detyra drejtorin e Policisë Vlorës, por nuk mjafton. Drejtori i Policisë Vlorës nuk ka gabuar në informacion. Drejtori i Policisë Vlorës ka tentuar të fshehë një fakt penal. Rrëmbimin e një personi nga persona të tjerë atje, pra një protestuesi nga persona të tjerë, në sy të policisë, në krah të policisë, të heqjen zvarrë, dhunimin, goditjen dhe dërgimin diku atje matanë. Ky është krim dhe është krim penal. Në plazhin e Dajlanit ishte njoftuar policia për një tubim, protestë të banorëve, të mjedisorëve, të organizatave që i kanë mbledhur ata atje. Në momentin që ka një njoftim të tillë, policia është në vendin e ngjarjes për të garantuar protestën. Ka ndodhur një gjë më e rëndë, policia ka pranuar që në atë vendngjarje të ketë njerëz me maska, pa asnjë shenjë dalluese, individualizuese dhe mbajtëse përgjegjësie pastaj. Se kështu shkon, kur shkel ligjin mban përgjegjësi. Policia jo vetëm që s'ka garantuar tubimin, por ka bërë sehir, kur këta njerëz që i ka lejuar vetë në vendngjarje, kanë dhunuar protestues. E drejta e protestës në këtë vend është e drejtë e fituar që nga viti 1990 dhe policia është garantuese e kësaj të drejte.